Jam rikthy në spektaklin tuaj, këtu në sheshin e fjalës së mirë, këngës së bukur. Kemi thënë për çdo javë, për vite të tëra vijnë ata margaritarë që na sjellin përvojat e tyre. Në mënyrë që bëhen një pistë e ndritur, e mundshme, e sukseseve tona, pa u lodhur më shumë dhe për të gjetë sigurisht pista e mundësi të tjera në ardhmëri. Një personazh tepër i veçantë vjen sonte. E kishim pritur bile për vite të tëra. Dikur, a ishte protagonisti kryesor i gjërave nga më të mëdhat në botën artistike, është edhe sot, sigurisht, pavarësisht viteve të kaluara. Dhe për neve e kemi sonte fatin e mirë, e të rallë, ta kemi musafir këtu në sheshin tuaj, në sheshin Odon. Zonja Zotri, ai është regjisor, ai është kompozitor, ai është saksafonist, muziktar, është producent, njeriu që në kurrizin e ti bardh ka një piramid të tërë të madhe krimtarie e të jashtë zakonshme që sonte sigurisht në pjesë do ta kemi edhe këtu. Zonja Zotri, për ju, për ne, për të gjithë, Zotri Osman Mula! Ajo, komisë. Kënaqësi, mirë se ju gjeta, jam i lumtur që ndolem në Prishtinë, pasi dhe origjina ime nga prind janë Kosovar, dhe gjithat kontribut, sinqerisht që kemi dhënë në festivalet tona, në koncertet e vitit të ri, në të gjithë aktivitetet artistike në Shqipëri, e ndjej si një detyrim që kam ndaj popullit shqiptar dhe konkretisht dhe nga popullit Kosovë. Dhe më thonë, Lena, jo, jam shqiptar e Kosovar, zote krenar. Natyrisht, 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 natyrisht. Dhe nuk ishte nevojë me hargju land parë dhe me thanë kam ba sakrificë. Arti kur u bashku në sofrën e përbashkët pas 90, që ka pas dhe tentativë para 90 me grupe të ndryshme që vishin, por ishin grupe që jepshin një shfaqje, një natë, dy natë dhe ikshin pasaj. Kurse aktivitetet që u bënë përbashkëta vinë pas 90, me festivalet të këngës në radio, me koncertet e vitit të ri, me koncertin kur vjen pranvera, me koncertin e këngës popullore të organizuar nga Radio Televizion Shqiptar, pasi në atë kohë ishte i vetmi institucion artistik dhe ishte, si me thanë, tribuna kryesore e medias në Shqipëri. Tani, ardhja e këngëtarëve, kompozitorëve, poetëve, orkestratorëve në festivalit e këngës në radio e zbukuruan festivalin. Ata nuk erdhen thjesht të ftuar për me zanë ca vende, si të ftuar dhe me ikë. Ato u futen në konkurim normal me këngëtarët më të mirë që janë në Shqipëri. Dhe gradualisht, këngëtarët e Kosovës dhe kompozitorët e Kosovës zënë një vend shumë të rëndësishëm në festivalet tona dhe u bën protagonist, të cilët fituan dhe çmimet e para, dyta dhe treta. Miria, në natë e dyshin, kur kam fitu çmimin e parë në festival me këngën Pesha Fatit, ka marrë o çmimin e dytë, o çmimin e tretë. Më falë Miria që ta mora çmimin, që ndoshta ke meritu të ba. Qo është jeta, qo është jeta, qa ta bani joti, qa ta bani kush. I palur këtë qenë dhe jeni në ruaj. Falemnars, falemnars, Amara, falemnars, falemnars. Po plotësohe mozaiku, po i rëte i shkëqimi. Kam një knajtësi shumë të malë, si unë, si maestro Ciko, a i ka qenë drejtori radios, artistik, unë kam qenë drejtori televizionet. Dhe gjithë shka është banë në bashkëpunim. Unë kam një knajtësi të malë, kur dhe jam befasu, kur kënoj Miria, Sabri Fezullau, Armendi Aida, Gili, am kupton? Gili, Adelina, Naim Krasniqi, e përplat. Pa, Alma Bektashi, Mandana, ai këngëtari nga Shkupi, Agron Berisha, satë këtu, kam një knajtësi shumë të madhe, sepse pash këngëtar shumë të mirë, me vokal shumë të mirë, dhe një lloj përpjekjet për të sjellë melosin e veriut, nektarin më të mirë të Kosovës të trashëguar nga Regjo Mulliqi me të famshmen
kantare Nezhmie Pagarusha, të cilët kishin këngë ose ato akordet e Kosovës, të cilët sjellshin frymën e këngës të edhe ndjeshme një herë që është kënga e Kosovës. Dhe ju në fillimet e hershme të para në festivalet e radios keni qenë jashtëzakonisht original. Dhe më thanë, solën frymën dhe u bashku me frymën kombëtare të festivaleve tona që më aq shumë dhe djers e kishim arrit deri në atë kohë. Absolutisht ishte një. Sepse vishim si brez pas aty në kompozitorëve të mëdhej si Çezadeja, Tonin Harapi, Tishdaia, Avni Mula, Nikola Zoraqi, Pietër Gaci, Kepras, Agim Krajka dhe morëm stilin e tyre që kanga duhet të ketë karakter kombëtar. Dhe u bashku karakteri kombëtar i Joni me karakterin kombëtar që sillte Dardania, pa them. Ha, sa bukur e ke. Dhe u bën aktivitete të mirë pritura dhe shumë... Kam një përshtypje që sot na nuk jenë ata mam aty ku duhet. Edhe lana që vjen prej tu, edhe lana që ne ekspozim festivalet tona të radios. Dhe padashje, festivali dhe aktivitetet tona kanë fillu të tronditen pak nga një lloj dëshiret për të ra gjoja artisti në publik dhe ka ra kolajgje në publiku në rrugës. Dhe thanë, ka ik nga skena, ka ik nga salat e bukra dhe po ba një lloj tregtiet të cilet edhe në tekste janë pazjellora, edhe në muzik janë pazjellora, dhe dasht e pa dasht, ato përmeshit kangen janë detyru me ba loj marifetesh dhe në hije fizike, në veshje, në gjveshje, kja prasysh, me mujtë me marë suksesin, edhe gjitha jo e dëmëtër kulturën komptare të një vendit. Por, unë kam besim se kemi artista shumë të zot, të cilët, sa do kjo pjesë e tregut të punoj, nuk e lën kjo pjesë ashnosht, këtë pjesën që të infektojnë gjithë shoqërinë. Edhe talenti, edhe dituria, edhe... Dhe me binje, që pas këti stafit të shkëllqyër, të bije e brajës, me gjithë njerëzi që erdhen pas, erdhen dhe shumë vajza të talentuar kosovarë. Absolutisht, a? Mas harrojmë, bukur, mas harrojmë, unë kam qenë regjizor i festivalit të 50, kur një këngëtare me një pistolet këtu, këtoj këngën Çaj. Ronan Ishliu. Që u ajo edhe në Eurovisionin e pesta. Ajo e meritoi festivalin tek ne dhe e meritoi dhe festivalin në jashtë në Europë, në Rosom, pasi doli diku e pesta dhe diku e pesta. E pesta, absolutisht që është. Pra, me Eduardo si punën tuaj dhe punën sigurisht edhe të ekipit që bërë. Bashk me familjen vjetë që fitoj qëmimin e parë festival. Kelmendi family. Pa, ashtë dhe. Këtu të ashti unë du të nalëm pak të një loj konsideratet madhe që kam për disa artista që në kanë ardhë ne para nëndëvecë. Kam prasishtu vitet 78, 79, Isak Moqolli, në guptën me atë orkestrat a Gazman. A ke qenë regjisor në TVSH? Kam qenë regjisor i televizionit dhe i kam filmu unë këto me Shpresa Berisha, Shpresa Gashi, Esat Bicuri, Nezhmie Pagarusha, Sabri Fizullahu, Luan Hajra, Shahin Dere Stafa, Kjepra e Tane Majman, Ismet Bogujevci, bukur, Luan Hajra, Luan Hajra, më ka pa pëlqy shumë një këngëtar, Gazmen Palaska. Gazmen Palaska. Nuk e kam në gjumë atë djallë. Është shumë mirë, para 3-4 ditësh i kam tërheqë edhe njëherë vrejtjen, po si mërë burë së këndove mas vitit 99. Nga ju të gjitha sa i plejade këngëtarës, të cilët erdhen me shumë malë në atë periull, të një Shqipërie të mëllur, të një Shqipërie të izoluar, të një Kosove të tronditur, ku ne e shifshim njëri tjetërin në koridore, s'ngopëshim duke e pas, s'ngopëshim duke puthë me njëri tjetërin. Vitet 77, 78, 79, 80. Dhe i thoshim po mirë vla, nëjna vlezër vla, qa në vla, pëse duhet të kënë ka që të ndamë na? Thoshim njëri tjetërin. Dhe kur iknin, meqim, të të nona e me harap, kur ke pa harap, harap jashtë, në në shkupjone, babën Gjakovar, e në rritë e këtë logikë. Vetë Gjakovar, pa vetër, ishko dranizum. Pa, naturisht, naturisht.
Nu është ai rritur edhe në një familje me shumë theks dhe shumë mekneci për ta dashur Kosovën, si baba jem dhe nana, pasi baba kishte lindë në Kosovë, Çabrat, dhe 20 vjeçkar në Shkodër, na erdhëm me idenë mulejt e Gjakovës, që erdhëm Shkodër, me idenë bleu një pronë në Shkodër te Kalaja Raz, poshtë, ishte Bilgjisteni. Do më thonë, babaj ishte i pari mulaj që erdhe në Shkodër. Edhe soli gjithë familjen. Edhe soli familjen e ti. Familjen e ti, da më thonë, tre motra, tre vlezen. Tre motra, tre vlezen. Pa, mori edhe nonen edhe babet. Këtu la vetëm një motor, në Çabrat. Që mos përna i shpia vetëm. Nese. Dhe, viti 1900? 36 në kinarë. 36. Në 29 në mëllë kufini. 29 në bëllët përfundimisht. Përfundimisht dhe... Meti nana e baba aty. Nana la të gjithë familjen në Shkup. Nan, bab, motra, vlezën, emerall. Dhe ishte, baba, dhe ishte, nërsa baba i kishte gjithë me vedi përveç motrës. A, përveç motrës në Gjakov. Pa, pa, pa. Ma sa vitesh e pa në Kosovën, baba... Baba nuk e pa kur. A, baba nuk e pa kur. Nuk e pa kur. Se nuk do të me ardhë në... Ej marote për Kosovën, për Gjakovën, kishte anër. Dhe po t'ja veshë babë si tekera ki për para, edhe i duhan këshu, fillu të knote, hajde muj manushe kongën, a i kongë Kosovare, kush muj para, i bani mure djallë gërbetin, fillu të qate si fmija, Gjakov, a jemi Gjakov, ku i Gjakov, të marvote, lene. Edhe... Po nana? Nana ishte ma për majtën. Ma për majtën. Pa nana kishte një mal tjetër. Erdi në Kosovë? Erdi në Shkup? Ja, erdi nana ka shku në Shkup në 70 san, mas një 30 vjetëve. Pas 30 vjetë Najti nja tre muaj, erdi këtu, bani edhe njaj 10 vjetë mandën apër me ikë, prapë se nuk kushti jepte, leje me shku në përshpët. Nese, unë duve i tërgu të ashtë auditori një diqka. Baba jem, ku në 96-ën vinë Kosovën me ansamblin shtetëror të kangve dhe dvalëve Tiranës, baba jem më thretë në Shkodër dhe më thotë, ti do me ikë në Gjakovë, tha, po, do shonë Çabrat, do shkështë u borë i babësë. Po the deri në shpis. Në ty ka dalë tanë gjithë si mula, tha. I gjete, eh? Pa marë babi, thoshtë, që i thotë që do njeri që pa marë, pa tjetër marë babi. A i mbushur shumë me kështu, po më s'kisha aq i mbushur, sepse ma i ri, ma praktik, unë kisha fillu kontaktin me ju, anë e këtej, kushe baba kishte anër tjetër. Nese. A je kishte vujtje shpirtore, 50 vjeqare. Do shkosh të oborë, tha, ke një artë male. Aty kam shkru emrin tim, tha, 20 vjeç në atë kohë që isha, dhe emrin e vllaz tem të voglit, i cili ishte 2 vjeç. Avni. Avni Mula. Avni Mula. Avlej Bab. Arra tha arrit. Arrit arra tha, po janë rrit dhe emnat. Kur të vdes, Shkodër, ti tha, mos më hedhi grush dhe, ti do mhellish dy kokra arra që do t'i këputësh të arra jemi që ka mjëllë Gjakov. A ti o preka. Se mala një porosi që do të... Po, se zbanu do të... Një amanet. Se zbanu do të... Erda, i mora, i futa në qantë, i majta, le i mërojnë Shkodër ka në olla javë. Vdekja babës, Shkova, ashtë të bana. Ja hola kokra të arës, si urrit arra marbur. Ashtë rrit? Urrit arra dhe ka si për vorrit dhe ku shkoj me e pa i them bab, që një arë që ke pas në borë shpis, ta kam si janë Shkodër. Ja ku e ke. Dhe me thanë, e gjithë jeta artistike, koncertale, gjithë kja ka të baj me emocione, ka të baj me njerëzillëkun, ka të baj me fabulen, ka të bajnë me energji, ka të bajnë me patriotizmin, me atë dhe dashurin, e cila nuk në ka mungu. Ka më artë një pytje, por tani ishit dhe jeni të gjithë një familje e madhe që unë kam dëshirë mi uquitë, Gjakovaro, Shkodrano, Shqiptare, me gjitha ta artistë të shumë, pastaj familja Mula, Osman Mula, Avni Mula, Inva Mula. Katër artistat popullit jena, brenda familjes. Katër artistat popullit. Që janë Avni Mula, Osman Mula, Nina Mula dhe Inva Mula.
Mirë që Inve në morën lumë që këtej. Pa. Kjo gja shumë e bukur. Pa. Ta shkur ishit fmi. E temi, pa. Fmi, gogja të ri, dhe ishte një diktaturë, repte, e ashpër. Pa. Në familje bisedonit shpesh, me nostalgji, me dashuri, me për Kosovën, për... Baba nuk e hiqte gojet. E vonte shumë? Për natyrisht. Por, ka i gjanë, a e nëzerte mallin nërsh. A i në Shkodër kishte gjetë 4-5 familje gjakovare, edhe ne u rritëm me njëri tjetërin fëmit, me një mitësi që vazhdojnë dhe sot, dhe prind, nuk janë danga njëri tjetëri. Grezdat, bëtyqt, më kuptonë, Mulat. Mulat, pa tjetër. Kërken edhe disa familje tjera që... Gjakovare. Gjakovare. Po në segmentin artistik, e kishe përcaktim si fëmi, apo dëshirë, si duket, dashuri, për të bërë artist, apo nga nana? Unë kam gjo nga nana, sepse nana ka pas një motor në Shkup, që ka kënu në Radio Shkupin Këngë Popullore Shqiptare. Që është qujt? Maber. Mabera Sadiku. Mabere Sadiku. Emri i vajzëris. I vajzëris. Mi emri. Heret ka kënduar ajo? Edhe i vllai me dia i kora kitars. Si duke te nga baba, nuk kam gja, pa barësi se Abniu, është artisti math, edhe i vllai babs. Po duke pa edhe vlezit tjere dhe motrat e tjera të babs, ata ishin arsimtar. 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 Dhe unë nuk isha dëshirë që të bëhem arsimtar. Unë kam fillu qysh i vogël me muzikë. Me muzikë. A këndoje apo synove instrumentet? Ne në rritë shtëpia pionierit mes instrumentave. Mes instrumentave. Ku ishte kitara, ishte fizharmonika, ishte jazzi, ishte kjo. Edhe si gjithmonë fëmija ka që fëmi shetit gjitha. Me rohër kësaj, me këputej tel këtej, me gjithë janë dhena, me shkute piano, me gap, gap, gap. E gjitha kja, pasaj vjen një moment që njeri u përzjedh dhe ndalet diku, ndalet i një loj tingullit, kush i pëlqen ma tepër, dikush nalet e bateria edhe e vazhdo njetën me te, dikush nalet e kitara edhe nalet e, dikush tjetër të pjeroforta. Unë i shetit të gjitha, aty ku unë nala pas disa viteve, kur holla 7, që u bërna ja 14-15 vjeç, me saksofonin. Me saksofonin. Unë se kam da ma saksin pregojet. Ajo që me shputi mu, dhe shokët e mi, ishte festivali 11. Sepse në festivali 11, u kritiku shumë ashpër. Dhe në 72-shin, festivali i zi që i qyra. Keni vet i zi që u dënuan ashtë shumë, u përsekutuan. A ishte një festival i shkëllqyër. Si 16 vjeqar ke bërë këngë, kishe mbaru shkollë muzike, apo ishte... Ska pas shkollë muzike në ato. Natërshik, ska pas shkollë muzike në shkollë. Ja. Po, e kompozove, e shkrove këngën, e dorëzove, në festival edhe këndon një nga emrat më të mdhej. Do hapesh anketa e par e Shkodrës. Anketa kështu quhej? Dhe në 20 këngë u aprovuan 5. Dhe kënga ime ju besu nga stafi muzikor për ta bënë anketën sa më të mirë. Dikush ishin staf, Prek Jakova, Tonin Harapi, Mark Kaftalli, emrat më të mëdhej që ka Shqipëria, ke parasysh? Në përshekuj. S'vjen më. Muzikanta si ka zjarë që vetë. Artista, aktor, muzikant. Ata e vendosën ta këndoj pastaj edhe Tonini? Grupi. Ta, këte këngë, do t'ja japim këngëtarët më të mirë. Tonin të shanë. Që të nxerri manketin e parë që t'ket lezet. Tonini e mori, e kënoj bajak i bukur, kënga ishte e bukur. U knasha unë si fmi të vëndin shkri. Një qashtë të gjithare kështë e të hinë shkollë, të kuptan. E dhe të u kref ma të i di plokë, të se dhe me këtë fanë, unë jam është i kam bat këngën e nëjti. E do lizëri, djali Tahirit, i Tahirit mulejve, po bon nomin. Dhe, mamena, ajo që unë kam arrit me marë vëmendjen e publikut, ka kënë pas festivalin 11 me regjinë e festivaleve. Dhe sidomos... Ta shë kishë mbaru regjina? Unë marova shkollën për regjizur. Për regjizor? Sepse, në nuk mund vishat në shkollë, për shumë për saksofon, se s'kishte asë lice Shkodra, Shkodra hapë 17 në liceu. Po në festivalin e 11, juve edhe dilni me saksofon, pak ekstravagant, elemente moderne, godja, a shpëtove të goditën? Një gjë i dashtër, lejmë. Shkodra dhe Tirana kanë zërë shumë instrumentista që quen autodidakt, por që kanë studiu vetë në përklube, rinjet ose në shpik kulturet. Dhe ata kanë hel 7
dhe janë formu si muzikanta, ke gjetë pianistat mrekullueshëm, orkestator të shkëlqyer, kompozitor, instrumentista me rallë, me rallë, me rallë, që kanë mush skenat dhe shumë pjesë të orkestantëve në festivalin 11 kanë kënë këto të Gaspar Qërqis. 4 trompa, 4 saksa, 4 trombona, dhe fryma e jonë ishte frym gjazit. Pasta edhe veshja, edhe paracikja, edhe frym gjazit. Ne, s'kina, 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 konservator sot gjazit. Konservatori jonë është konservator me veprat e këtyre klasikve. Na ki na studioshim për atë na hoqën në festivalin 11, se ne i bishim kretë nërsh. Tash është viti 72, kur ke dalë në festivalin 11, në 73 veç fillon me punun të vëshë. Unë marova për regjizur dhe më thiri televizioni, sepse e kishte marve se unë jam edhe muzikant, ata kishin shumë nevoj për, për regjizor muziket, sepse televizioni po hilë të 7, dhe më besu në festivalet. Dhe nuk jam da me festivalet. Me i bashku bash festivalet dhe dhetorit, edhe këta të pranveres, e të interpretuzve, e të kantë popullore, dali një 20. Një 20. Edhe një 20 koncertit viti 3, që ishte aktiviteti kryesori radio-televizionit. Mos harrote se i koncerti viti 3 nga kanë zerë materiale dhe aktorët më shumë, me punu me Tano Banushin, me punu me Parodisat e Vlorës, me Zylia Milotin, me Patemon Ty, me Skender Salakun. Me Skender Salakun. Me Kunatin e Shoku Gjemal. Me Gzim Kruen, Zep Dedin, me Kunatin e Shoku Gjemal. Kunatin e Shoku Gjemal kam qenë regjizor në 86-ën. Mirie, erdhen e panë materialin, juria, që vinte nga Komiteti Qendror, qesh i ditë 2, 3, 4, 5, nuk e veshen firmen për transmetim. A me qesh qeshen? Marun të qesh. A marun të qesh? Taj material. Të tjera tiq. Si ishte jo? Mëra, mëra. Zefi. O plakë më rëbirë, pa, boj, sa të duat, mama. Ja, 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 bravo, bravo, bravo. Unë shë rejzër, me të thanë drejten për që me e kalu. Shqyër që ishte Marsha Jati, drejtori përgjithshëm, e cili vuni veton, dhe tha, majon përgjithsin para. Marash Hajati, baba i Ronela Hajatit. I ish, drejtori përgjithshëm e radio televizion. Me një sens, shumë human, me një dëshirë të madhe për të futur në transmetim, i cili futi në transmetim dhe u dhe në shkronjave filmin, i cili në 76-ën pati shumë probleme për të transmetu. Edhe e më ka kalu me zori. S'po të them pasaj në mambëtën, që gjuetia fundit e Koqët e Volës, një vjet nuk ka transmetu. Pse u bë ajo ma herët, ha? Aja u banë në mambëtën, nuk o transmetu. Deri sa ra krejtë... Kishin frikë. Edhe me... E solli Koqa janë Kosovë, ma herë. Pa, e solli në Koqa. E bani, nuk e di, a ka bo me Kosovë, a ka bo me Macedoni, nuk e di, po e bani edhe këtu një. Po, në Macedoni, hynë edhe në Kosovë ilegalisht, një njerë edhe... Da me than, nuk e kemi pas kolej. Jo, e fështirë shumë, absolutisht. Artë është bë shumë, është investu për bë artë. Absolutisht, artë shumë. Sepse kanë vepru e stradat, kanë vepru teatrët, por është thanë, deri këtu do arrini ju. Mirë po si ishte kjo kryesorja, ka që doshin ata, po popli do të shumë atepër. E shumë atepër. Do të deri këtu. Tani, ti ishe regjistri mesit, ishe artist. Me ratë deri këtu, e di se përqen popli. Deri këtu sa rishe dot. Atiru do të pak me qukte dhe me ullte. Me mujtë, me sjell pak me ofër, me qytë pa e nushme. Që mas me në thonë rukë. Qa ishte i festival ma, qa ishte i koncert ma, s'ki ishte se u marrë asë gjahë marrë burë dhe. Qa tjetush? Ishte jashtë zakonshë, me gjitha të ndërtu një piramid i dashur, vetëm e katunar që shet ves, ose pras, ose qep, deri të nej roba qep se që marrë nej gjahë për shpi, deri të nej material këshu, të nej marangoze që hi nej ashkel shu, edhe i kështë gjanash, mund të kritikoshe. Më marë sipër, zgodzoshe. Mi bëjt fala ati. Ashtu, ashtë bahu marë. Dhe mbi të gjitha, asë njëherë, deri në vitin 90, asë një nga këta aktorët nuk ka përmend, ose përdor një fjalë banale. Absolutisht. Që sot është e ullës, është të kështë. A ditë, tha Fadilasa, që do përmend një fjalën banale, duhet të dishta se sa shma Fadili aktori u borit. Karan rrugë, dhe zbanë. Kjo është puna e madhe dhe seriositeti që kanë punu.
Ndryshe nuk dalte aparat, nuk dalte materiali fotografik. Absolutisht. A ke pasa materiali bukur fotografi? Absolutisht. Po do marrin fotografinë ti ose s'dalin prej lokalit, bas ikin zgulen. A mihrie edhe kule i bën të fala një komunisti ma thot, mi bëj të fala ati Osmanit, bash me atë zevdeden, mos na bëni shumë me qesh, se po lodhëm i farta. Me gjitha të, s'keni reshtur së punuari pun, sfid, edhe pun e jashtë zakonshme. Edhe kolektivisht, edhe se kolektivizimin s'keni qef mi au përmen juve fort, se keni vujt prej ti në Shqipëri, por edhe individualisht. Ke shumë çmime në për festivale, po çmimin e parë... Peshafatit, 92-shin. Peshafatit, 92-ën. E ka kënu Samer Gjoka, Manjola në Albani dhe Viktor Tahiri. O në njëm larkë, për ty me djek një malë, i varëfër jam, do në separa unë kam, por si jam param të jetë, e djej, se shmirë një bështë të vratë, në ëndra sho, unë sytë e tu, dhe klitë për si i barë. Kje pra si shkanë. Ej, na, a i Tahira imë pëlqente së është zonë si unë, i lartë. Pa, kënër. Pasaj, kam... Alo? Alo. Alo. O deshëm shumë ne të dy, dhe gjdo më njëz në gjendë të bashkë, e meriton valda shurin, të dua pranë dhe kur jam larkë, por unë do shkoj dhe po të më zvish, se koha mua më kërkon, së mund të kuptosh të dashurinë, dhe që ne të dy. O deshëm shumë ne të dy, dhe gjdo më njëz në gjendë të bashkë, e meriton valda shurin, nuk mundi pranë kur unë jam larkë, por unë do të shkoj dhe po të më zvish, se koha mua më kërkon, s'mund ta kuptosh ti dashurinë, veç në qytet po të më nevojë, dikush më tha se ti do të vish, s'më zuri gjurë deri vonë, i dhe qytetit lanë të mirë, nuk rrit më tek në telefon. Ty të dëgjoja, zërin të të ngrotë, unë pran e do në gogja. Se pëshira për të ri, dhe në qas të të shkëtua, dhe kjo do, dhe kdo njeri. Alo. Të gjonja, dhe zërin të të ngrotë, unë pran e do në gogja. Luan Zegu, jasë nga konsëm, ha? Qëpim dytë, pastaj kam marrë me Edoni Dashurin. Edoni Dashurin! Ledina, Luani, edhe unë me saks. Edhe me saks. Ju na falit këngën, ne ju falim zemrën, tingujt që s'kanë barin. Ashtë vitin 1995, e? 96. 96. Ja, mund tjetë 94, shim falë. Pastaj, një dyherë kam marrë me vajzën. Me Evisin. Se këtu dhe vitin. Evis Mula. Pas të e kam fitu një qëfim të parë me Irma Libovën. Shikom në sy dhe me thuaj ato fjalë që nga ti pres. Kam ka qko larkë të kam, pran të dua të kem buzë gas. Dy fjalë ti thanë, dy fjalë mi thanë, befas fryti e hera. Dhe nga një fjalë, petalet ranë, pa ardhur mirë pran vera. E të që praqishë. Kam tjetër pasaj me bashk me vitet, fëmijet rriten se kuptojmë. Po vetë këndovë ndo njëherë? Befa zhen një dit, kur fëmijet të ndashurojmë. Ja marrë, Luani e koknu. E di, po vetë e këndovë. Luani koknu. Ja, pesha fatë. Ja. Dhe
e të ikim larg. Të bëjmë pak e strit, e sa do pak, në këtë rësirë të gjatë. Onë në jam larg, për ty më djetë një mal. I varfër jam, në se para unë kam, por si atrate. Në andra son, unë sy dhe tu dhe klidh po si ma. Jo shpirtja mami, e dim se son të qanë. Ke lodra qokolata, por babi se ke pra. Jutra si që sene, jutra si që të timi. Në andra son,